Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Loredana Zefi dhe Mozik ishin nga çiftet më të pëlqyera nga publiku dhe më të suksesshme në skenën muzikore shqiptare, por edhe në ato gjermane ku Loredana ka debutuar si artiste prej kohësh. Dyshe kanë dhënë fund lidhjes prej muajsh dhe ishte Lora ajo që konfirmoi ndarjen përmes një mesazhi të gjatë që tregonte problemet që kishin si çift. Gjatkohës sa ishin bashkë, ata realizuan një album që e promovuan pas ndarjes, por Loredana së fundmi ka habitur me një veprim për reperin. Gjesa po performonte një koncert në Gjermani, artistja ka kënduar para publikut superhitin e Mozik, të titulluar Madonna. Turma është elektrizuar me të dëgjuar dhe reperja duket se tregon mbështetje për ish të dashurin dhe babain e vajzës së saj, Hana.